të besimit, unë mund t'i rezistoj të ndimit. Me anë të besimit, unë marë forcen që më nevojitet. Me anë të besimit, unë mund të mposht më katin. Me anë të besimit, unë nuk kam frik. Me anë të besimit, unë mund t'jem fitimtar. Në të vërtet, po ju them, nëse ju keni besim sa një kokër e vogël si napi, dhe do t'i thoshni këti mali, shvendosu nga këtu atje. A i do të shvendoset dhe asgjë nuk do të jetë e pamundshme për ju. Biblia është e mbushur me histori të njerëzve të zakonshëm, që ushtruan besim të jashtëzakonshëm në mënyra të mahnitshme. Por asnjë nuk është më e mahnitshme se ajo e Noeut. Noeu ishte i vetmi njeri i drejtë që Perëndia mundi të gjente herët në historinë njerëzore. Dhe Perëndia i kërkoi Noeut të bënte diçka të mahnitshme, diçka të padëgjuar ndonjëherë, diçka që as vet Noeu nuk mund ta kishte imagjinuar. Në sy të kritikëve dyshues, Noeu i tha po Perëndis. Përshëndetje, unë jam David Jeremia dhe në programin e sotëm unë do t'ju tregoj se si Noeu bëhet shembulli i serisë aktuale të mesazheve njerëz të zakonshëm, besimi i jashtëzakonshëm. Mesazhi i sotëm bëhet edhe më specifik sepse Noeu është një shembull i ekzekutimit të besimit. Noeu tregoi se besimi nuk është vetëm diçka që e kemi, por është edhe diçka që ne e bëjmë. Dhe unë do t'ju tregoj se si Noeu e ekzekutoi besimin e tij në programin e sotëm të Moment Vendimtar. Është një privilegj social, politik dhe fetar që ne e shijojmë sot, atë që realisht nuk u ble për ne, me anë të gjakut dhe lotëve dhe vuajtjeve të duruara të minoritetit. Njerëzit e mëdhenj, sidomos njerëzit e mëdhenj për Perëndin, gjithmonë kanë qenë njerëz të vetmuar. Duke lexuar përmes faqeve të para të Biblës, ne zbulojmë se Noeu ndërtoi një ark i vetëm. Abrahami u end dhe ai adhuroi i vetëm. Isaku ofroi veten e tij në altar i vetëm. Davidi u përball me Goliathin i vetëm. Elia qëndroi përpara 400 profetëve të Baalit i vetëm. Danieli hëngri dhe u luti vetëm, Jeremia profetizoi dhe qau për Jeruzalemin i vetëm. Dhe unë mund vazhdoj për gjatë testamentit të ri dhe të gjitha faqeve të shkrimit, po thuaj se kudo ku ju mund të lexoni, shihni burra dhe gra, që besuan atë që besuan kaq shumë sa që edhe pse të gjithë u kthyen kundër tyre, ata qëndruan të fortë në besimin e tyre. Dhe unë jam i bindur se nëse do të jemi besnik, sidomos në këto kohë në të cilat ju edhe unë po jetojmë, do të ketë kohë kur do të mësojmë se çfarë do të thotë të jesh i vetëm. Dhe kjo ishte e vërtet për heroin për të cilin do të diskutojmë, që është përmendur në kapitullin 11 të librit të Hebrejve në hollin e besimit. Në vargun e 7 të këti kapitullit të Hebrejve, ne lexojmë këto fjalë: me anë të besimit Noeu, i lajmruar hyjnisht, për ato që ende nuk shieshin, u friksua dhe ndërtoi një ark për shpëtimin e shtëpisë së tij, me anë të së cilës e dënoi botën dhe u bë trashëgimtar i drejtësisë që është me anë të besimit. Tani si në mesazhet e para për Abelin dhe Enokun, nëse duam të kuptojmë fjalët e Hebrejve 11:7, do të na duhet të kthehemi tek libri i Zanafillës, ku është treguar historia e Noeut. Dhe ne mësojmë shumë në lidhje me besimin e këtij burri dhe kurajon e tij, kur ne kujtojmë historinë që na është dhënë neve tek Zanafilla kapitulli 6. Ktu ne mësojmë së pari se Noeu kishte besim, që e kishte shprehur gjatë një periudhe shumë të ligë në historinë njerëzore, në mes të një brezi shumë të ligë. Dëgjoni se çfarë thot fjala e Perëndisë tek Zanafilla kapitulli 6 dhe vargu 5. Dhe tani Zoti pa që ligësia e njerëzve ishte e madhe mbi tokë dhe që tër
synimet e mendimet e zemrës së tyre nuk ishin gjë tjetër veç se e keqja në çdo kohë. Dhe Zoti u pendua që kishte krijuar njeriu mbi tokë dhe u brengos për këtë në zemrën e vet. Kështu Zoti tha, unë do ta shfaros nga faqja e dheut njeriu që kam krijuar, duke filluar nga njeriu deri te kafshët, tek rrëshqanorët, te zogjtë e qiellit, sepse pendohem që i kam krijuar. Noeu dhe familje e tij jetuan në këtë brez. Ata ishin në mes të një numri në rënje të besimtarëve të vërtet, që qëndruan për gjërat që ata e dinin se ishin të vërteta. Askund në Bibël nuk ka diçka që është përshkruar si brezi në të cilin Noeut ju kërkuat të shërbente. Së pari, ishte një botë e një paudhësie të shfrenuar, vini re se çfarë thuhet në vargun 5. Dhe tani Zoti pa që ligësia e njerëzve ishte e madhe mbi tokë dhe që tërë synimet e mendimeve të zemrës së tyre nuk ishin gjë tjetër veç se e keqja në çdo kohë. Tani po të kishit Biblën time, do të shihnit se shpesh unë i nënvizoj fjalët dhe ndonjëherë i theksoj ato me ngjyra. Nuk mund t'ju jap Biblën time, më duhet. Kështu unë dua t'ju tregoj ju në ekran se si funksionon ky varg. Lexoni tek Zanafila 6:5 dhe vini re fjalët që janë të shënuara me ngjyrë. Dhe tani Zoti pa që ligësia e njerëzve ishte e madhe mbi tokë dhe që tërë synimet e mendimeve të zemrës së tyre nuk ishin gjë tjetër veç se e keqja në çdo kohë. Mund të ketë një varg të shkrimit në ndonjë vend në Bibël që përshkruan një kulturë dhe paudhësinë e saj me më shumë detaje se sa ky varg, por nëse ka unë nuk e di se ku është. Sepse këtu ne prezantohemi me atë gjë të cilën Biblia e quan dhe atë që teologët e quajnë një shturje e plot. Por vini re së dyti ndarjet e kësaj ligësie në të njëjtin varg. Para se të shohim vargun, më lejoni të shpjegoj diçka që shumica jone dinë, se kanë qenë në shkollë, nëse kanë qenë në universitet dhe ndoshta kanë bërë lëndën e psikologjisë. Ju e dini se psikologët, ata që studiojnë qenien njerëzore, na thonë se ne jemi të përbërë nga 3 pjesë kryesore. Kemi pjesën tonë mendore ose intelektuale, kemi pjesën emocionale dhe kemi atë që ata e quajnë pjesë të vullnetshme. Në thelb janë mendja juaj, zemra juaj dhe vullneti juaj. Këto tri gjëra në parim janë personaliteti i një njeriu. Çfarë është njeriu? Ai është intelekt, emocion dhe vullnet. Shihni përsëri vargun, lexojeni atë në ekran dhe vini re. Dhe tani Zoti pa që ligësia e njerëzve ishte e madhe mbi këtë tokë dhe që tërë synimet, pra vullneti i tyre, e mendimeve, pra mendja e tyre, të zemrës, pra emocionet e tyre, nuk ishin gjë tjetër veç se e keqja në çdo kohë, pra njerëzit ishin të prekur plotësisht nga sëmundja e mëkatit. Tani para se të shkojmë më tej, më lejoni t'ju shpjegoj se shturja e plot nuk është ajo që shumë njerëz mendojnë se është. Ndonjëherë dëgjoni të flasin për dikë që është plotësisht i shturur, dhe ajo që duan thonë është se ai është aq i keq sa s'ka ku të shkojë, nuk mund të bëhet më i keq nga sesa është tashmë. Por shturje e plot nuk është kur çdo njeri është aq i keq sa çdo njeri tjetër. Nuk është kur çdo njeri është aq i lig sa s'ka ku të shkojë, nuk është kur çdo njeriu i mungon ndonjë virtyt. Shturja e plot thjesht thotë se njeriu në tërësinë e tij është i prekur nga mëkati në çdo pjesë të jetës së tij, në mendjen e tij, në zemrën e tij dhe në vullnetin e tij. Të gjithë jemi mëkatar, na thot Bibla, dhe ne jemi të aftë për gjërat që vërtet na abisin në disa raste. Biblia na thot se në brezin e Noeut, në kohën kur ai jetoi, bota ishte një botë e paudhësisë së shfrenuar. Edhe ishte gjithashtu një botë e dhunës së pakontrolluar. Zanafila 6 na thot por toka ishte e korruptuar para Perëndisë dhe plotë për plot me dhunë. A duhet habitemi që kur mëkati merr kontrollin në jetën e njerëzve, dhuna do të jetë rezultati i saj? Lakmia dhe dëshirat e shfrenuara i shtyn njerëzit të bëjnë gjëra që nuk i imagjinoni dot dhe patjetër që këtu përfshihet edhe dhuna. Sulmet vrastare kishin mbuluar botën e kohës së Noeut me gjak dhe askush nuk kishte imunitet prej kësaj. Ishte një botë që kishte shkuar në çmenduri dhe po funksiononte me një dhunë të egër. Bibla thotë se brezi në cilin Noeu ishte vendosur, ishte brezi më i ligët gjitha kohërave. Merrni çdo gjë që ju shqetëson në këtë botë ku ne jetojmë tani, shumëzoheni me 100 dhe përsëri as jeni afruar situatës së Noeut. Ishte një kohë e keqe në botë kur Noeu hyri në skenë. Pjesa më e keqe e saj nuk ishte paudhësia, madje as dhuna. Pjesa më e keqe e saj ishte indiferenca që kishin ata njerëz për çdo gjë
që lidhej me të mirën dhe me Perëndin. Besimi i Noeut u shpre në mes të një brezit lig, ja gjëja e dytë në lidhje me Noeun. Besimi i Noeut ishte themeluar mbi hirin. Vini re se çfarë thot Zanafila 6:8, por Noeu gjeti hir në syt e Zotit. Sa nga ju që ndodheni në këtë sallë sot kanë gjetur hir, jo vajzë me emrin Hirushe, por hir. Ju keni gjetur hir. Sa nga ju këtu kanë gjetur hir? Ju e dini se çfarë do thot keni hirin e Perëndis në jetën tuaj. Hiri është favori i pa merituar i Perëndis në jetën tuaj. Hiri është plotësisht i pa merituar. Nëse mendoni se e meritoni hirin, atëherë nuk e keni. Sepse hiri është diçka që Perëndia ju jep, ju nuk e meritoni atë. Është favori i pamerituar. Mëshira është krejt e kundërta. Mëshira është kur Perëndia nuk ju jep atë që vërtet meritoni. Hiri është kur Perëndia ju jep atë që se meritoni. Dhe ne të gjithë, si të krishterë, jemi rezultati i hirit të Perëndis dhe mëshirës së Tij. Apo jo? Haleluja. Për hirin e Perëndis. Tani vini re se çfarë thot për Noeun. Duke jetuar në këtë brez të lig para përmbytjes, Bibla thot se Noeu gjeti hir. Unë nuk e di se si e gjeti, Perëndia ja dha hirin. Nuk ka shpjegim për mënyrën se si e gjeti, por nëse doni të dini sekretin e Noeut, udhja cili është, ai gjeti hir. Favori i pamerituar i Perëndis u zgjat drejt Noeut dhe pastaj Noeu u bë ai njeri që ishte. Ai nuk e meritoi hirin për shkak të veprave të mira, po të ishte kështu, ai nuk do të kishte hir, sepse hiri nuk shkon tek ata që e fitojnë atë. Hiri është rezultat i dhurimit arbitrar nga Perëndia për ne fëmijët e Tij, të asaj që ne nuk e meritojmë. Noeu u bë njeri i mirë për shkak të hirit të Perëndis. Ai nuk u bë njeri i mirë pastaj të merrte hirin e Perëndis. Biblia e thot në këtë mënyrë për të gjithë ne, ju në fakt jeni të shpëtuar me anë të hirit nëpërmjet besimit. Dhe kjo nuk vjen nga ju, por është dhurata e Perëndis, jo nga veprat, që të mos mburet askush. Kështu që ne të gjithë kemi diçka të përbashkët me Noeun sot, po të jemi të krishterë. Ne të gjithë kemi gjetur hir. Perëndia na ka dhënë hirin e Tij të mahnitshëm. Tani ne e shohim Noeun në këtë brez si njeriu në Perëndis. Ai është atje jo për shkakun se mori diçka nga prindërit e Tij. Kujtoni se gjyshi i Tij ishte Methuselahu, babai i Tij ishte Lameku. Dhe të dy ata duket se kanë qenë deri diku njerëz të perëndishëm. Por sa nga ju e dinë se Zoti nuk ka nipër e mbesa, ai ka vetëm fëmijë. Ju nuk do të shkoni në qiell nga që keni lindur nga një familje me njerëz të mirë. Ju shkoni në qiell vetëm nga që keni një marrëdhënie me Perëndin. Ju nuk mund të bëheni të krishterë nga që prindrit tuaj janë të krishterë. Dhe Noeu nuk ishte njëri me hir nga që kishte patur prindër dhe gjyshur të perëndishëm. Hiri është favori i pamerituar. Nuk ishte asgjë që Noeu kishte bërë për ta fituar atë. A mund të shtoj këtu diçka të cilën e kam zbuluar këta muaj të fundit dhe që e kam menduar shumë? Dhe kjo është si marrës të hirit, ne duhet jemi gjithashtu edhe sigurues të hirit. Historia e shërbëtorit jo besnik tek Mateu 18 ilustron se sa e lehtë është për ne që ta marrim hirin edhe pastaj t'u mohojmë atë njerëzve të tjerë. Në fakt, unë kam bërë një zbulim të vogël që ndoshta disa nga ju e kanë bërë dhe ky është që shpesh ata të cilët kanë marrë më shumë hir janë pikërisht ata që nuk u japin atë njerëzve të tjerë. Noeu gjeti hir në sytë e Zotit. Tani, ne kemi një pamje të domethënies së kësaj. Ai gjeti hir. Dhe për shkak të hirit të Perëndis në jetën e Noeut, ai u bë vërtet kampioni që ishte. Njeriu që jetoi me anë të besimit. Besimi Noeut u shpreh në një brez të lig dhe besimi i tij u themelua mbi hirin. Por së treti, besimi Noeut ishte veprues në familjen e tij. Tani unë e di se ju nuk erdhët në kishë sot për të studuar paraardhësit tuaj, por unë duhet ju them diçka, unë e di kush ishin paraardhësit tuaj. Unë e di se kush ishin ata. Gjithë se cili prej nesh në këtë sallë, ose është pasardhës i Semit, ose i Kamit, ose i Jafetit. Sepse kjo është mundësia e vetme që ekziston. Biblia thot se Perëndia është duku të gjithë botën dhe vetëm tre dolën prej saj. Dhe faktikisht thuhet tek Zanafila 9:19, këta janë tre bijtë e Noeut dhe ata populluan tërë tokën. Tani, besimi Noeut nuk ishte i transferueshëm. Besimi i tij nuk ishte për shkak të besimit të gjyshit të tij. Dhe fëmijët e tij nuk u bën njerëz të perëndishëm, nga që ai u transferoi atyre besimin e tij. Besimi i tij nuk ishte i transferueshëm, por ai ishte ngjitës.
Dhe është e vërtet po të themi se Noe u predikoi për gjithë ato vite dhe askush nuk u konvertua, por edhe nuk është e vërtet, sepse pati disa që u konvertuan. Biblia thot se e gjithë familja e Noeut u konvertua, bitë e ti dhe gratë e bive të ti, dhe të gjithë ata hynë në ark dhe ata u shpëtuan. Unë dëgjoj njerëz që thonë, pastor, familja ime nuk është shpëtuar, por unë nuk di si t'u flas atyre, sepse sa herë që u flas atyre më thonë, nuk dua më biseda për Perëndin, mos më thuaj nga këto gjërat fetare. Dhe të themi të drejtën, t'i flasim familjes sonë për Jezus Krishtin, është ndoshta gjëja më e vështirë që mund të bëjmë. Dhe unë këtë e kam thënë shpesh edhe ju e keni dëgjuar, kur ne flasim me prindrit tanë, sidomos për besimin e tyre. Ajo që ata dëgjojnë nga ne është se ne mendojmë që s'kan qenë prindër të mirë. Dhe ne duhet të themi diçka të tillë si, babati ka qenë babai më i mirë që një njeri mund të ketë. Ka qenë babai më i mrekullueshëm që çdo njeri dëshiron të ketë, dhe ne kemi bërë shumë gjëra të bukura së bashku. Ka vetëm një gjë që do doja të ndanim së bashku, dhe kjo është besimi im në Krishtin. Baba, dua të kaloj përjetësinë me ty. Dhe do dëshiroja shumë që ti të njihje Jezusin ashtu siç e njeh unë atë. Ndonjëherë kur ne i vlerësojmë ata si njerëz, ata do të na hapin zemrën e tyre dhe do të na lejojnë të ndajmë me ta besimin që kemi. Besimi i Noeut ishte veprues në familjen e tij. Besimi i Noeut ishte i dukshëm për fëmijët e tij. Ne mësojmë për besimin e Noeut se ishte i dukshëm për fëmijët e tij. Ai veproi me anë të besimit, ishte njëri i drejtë, por edhe dëshmoi me anë të besimit. Bibla thot, ai ishte i patëmet në brezin e tij. Kuptimi i kësaj është se brezi në cilin ai jetoi nuk ishte i patmet, por përsa i interesonte Perëndis, Perëndia e pa Noeun dhe e pa atë si një njeri që ishte gati të qëndronte për çfarëdo që ishte e rëndësishme, edhe sikur asnjë tjetër të mos e ndiqte atë. Shumë e shumë herë ndërsa lexojmë në Bibël, na thuhet se kjo është puna jonë në këtë botë sot. Më lejoni t'ju lexoj atë që Pietri tha: "Dëgjojeni me kujdes. Por ju, flet për të krishterët, por ju jeni fisi zgjedhur, priftërim mbretërore, një kombi shenjtë, një popull i fituar, që të shpallni mrekullitë atij që ju thirri nga terri në dritën e tij të mrekullueshme. Silluni mirë ndër jo hebrejt." Tani ju lutem dëgjojni me kujdes këtë. "Silluni mirë ndër jo hebrejt, që aty ku do t'ju paditin si keqbërës, të përlëvdojnë Perëndin ditën e ardhjes së tij për shkak të veprave tuaja të mira." Ka dy gjëra që janë të fuqishme dhe pothuajse të pashmangshme, dhe ato janë të folurit e vërtet dhe jetesa e vërtet. Nëse ne jetojmë pa të folurit e vërtet, askush nuk e di se pse. Është një thënie vjetër që ju më keni dëgjuar ta përdor. Në disa kontekste mund të jetë mirë, por unë po bëhem gati që ta nxjerr atë jashtë fjalorit tim. Thot, prediko ungjillin dhe nëse është e nevojshme përdor fjalët. Ju kujtohet kjo? Ky është një mendim i mirë, sepse kjo do të thotë që ju mund t'ju flisni njerëzve me anë të jetës suaj. Por unë nuk kam dëgjuar kurrë për dikë që ka ardhur te Krishti pa asnjë fjalë. Ju mund ta jetoni jetën në sy të njerëzve në një mënyrë shumë të mirë dhe ata thonë, ai është një njeri i mirë, pyes veten se pse është ashtu siç është. Dhe nëse ju nuk e merrni atë që bëni në jetën tuaj dhe ta bashkoni me fjalët e Ungjillit, njerëzit nuk do ta dinë se çfarë është. Nga ana tjetër, nëse ju thoni shumë fjalë dhe jeta juaj nuk përputhet me to, më mirë të mos flisni, sepse askush nuk do t'ju avër veshin. Në fakt do të bëni më shumë dëme nga sa do të bëni mirë. Noeu kishte një balancë të përsosur. Ai jetoi jetën e tij në mënyrë të drejtë dhe ai tregoi historinë që Perëndia i kishte dhënë të tregonte. Kështu besimi i Noeut ishte veprues në familjen e tij. Ai ishte i dukshëm për fëmijët e tij, sa e fuqishme që ishte dëshmia e tij. Dhe pastaj besimi i Noeut ishte gjithashtu i saktë në bindjen e tij. Në fakt, ka shumë saktësi në të gjithë këtë histori. Po them, çdo gjë në të është e saktë. Kujtoni kur Perëndia tha, Noe, unë dua të ndërtosh një ark? A i se kishte idenë se ç'ishte arka, s'kishte ark më parë. Dhe Noe, ja ku është skica dhe ja ku janë udhëzimet, dhe unë dua të bësh saktësisht ashtu si që po të them unë. Dhe Biblia thot se Noe u bëri atë që Perëndia i tha të bënte. Ai bëri gjithçka që Zoti i tha. Tani po përgatis pak skenën. Noeu dhe familja e tij jetojnë në mes të Mesopotamisë, që ishte shumë larg nga çdo vend që mund të kishte ujë. Lumi i Tigrit nuk ishte afër, lumi i Eufrat nuk ishte afër. Ai ishte një vend në mes të shkretirës dhe Perëndia tha: "Ja ajo që dua të bësh, unë do ta shkatroj tokën me përmbytje dhe ti do të ndërtosh një ark." Edhe kjo nuk ishte një varkëz e vogël, ajo ishte një gjë e stërmadhe që do të ndërtojë në formën e një arkivoli, dhe me që do të kishte dy nga çdo kafshë që ekzistonte, duhet ishte një vend shumë i madh. Perëndia i dha atij përmasat, i dha atij udhëzimet, deri tek ato që do të vendoste në brendësitë të arkës dhe në pjesën e saj të jashtme, përfshir derën dhe dritaret, dhe Bibla thot se Noe u bëri saktësisht atë që Perëndia i tha të bënte.
Pastaj Perëndia i tha atij, "Tu predikonte Ungjillin njerëzve që do ta dëgjonin." Kështu çdo ditë unë shoh Noeun që kishte çekanin në njërën dorë dhe Biblën në tjetrën. S'kishte Bibël në atë kohë, por ai kishte, e dini ç'duhet të them, kishte Ungjillin në njërën dorë dhe ai po ndërtonte arkën dhe po predikonte Ungjillin. Ndërtonte arkën dhe predikonte Ungjillin. Bibla thot se ai e bëri këtë për 120 vjet. 120 vite. Çdo ditë ai predikonte Ungjillin dhe ndërtonte arkën. Ai bëri saktësisht atë që Perëndia e thirri të bënte, saktësisht atë që ai e thirri të bënte. Dhe Perëndia i tha saktësisht se ç'do të ndodhte. Perëndia tha në një kohë të caktuar do të bjerë shi dhe do të ketë përmbytje dhe e gjithë bota dhe të gjithë banorët e saj dhe çdo kafsh do të mbyten. Tani ndaluni dhe mendoni për këtë, nuk ishte rënë kur shi më parë. Noe u bëri të gjitha gjërat që Perëndia i tha të bënte dhe nuk ishte pasur asnjëherë diçka të tillë më parë, asnjë. Nuk ishte bërë kur më parë. A mund të imaginoni se sa i marë duhet jetë ndjera i në mes të shkretëtirës së Mesopotamis, duke ndërtuar një varkë, kur askush nuk ishte dëgjuar kur për shia po për mbytje dhe çdo ditë njerëzit e pyesin atë, e i plakush, qëfar do të bërë sote? E po ndërtoj arkën. Dhe nëse nuk shpëtojni dhe nuk hyni në këtë arkë, do të vdisni nga përmbytja. Sigurisht, sigurisht që po. Por e i vazhdoj të ndërtonte. Dhe vazhdoj të predikonte. Sa herë që unë predikoj dhe askush nuk shpëtohet, unë mendoj për Noeun dhe ndihem shumë mirë. Ai buri vjetër predikoi për gjithë ato vite dhe shpëtoi vetëm familjen e tij. Por ai vazhdoi të predikonte apo jo? Dhe ajo që ne mësojmë është kjo. Ne kemi përgjegjësi vetëm të bëjmë atë që Perëndia ka thënë. Ai ka përgjegjësi për rezultatin. Ne s'mund t'ja dalim, unë predikoj, por nuk mund të bëj dikë vit e Krishtit, disa përpiqen ta bëjnë këtë dhe ti çojnë njerëzit me detyrim në qiell. Unë nuk e kam marr këtë udhëzim. Unë predikoj Ungjillin sa më mirë të mundem dhe ja lë rezultatin Zotit. Ai është në gjendje ta bëj dhe për gjatë viteve që unë predikoj, kemi patur një prurje të qëndrueshme me njerëz që vinë te Krishti gjithkohon, në kohën e Perëndisë, në planin e Perëndisë, në mënyrën e Tij. Kjo është ajo që bëjmë. Noeu predikoi Ungjillin për 120 vite dhe u shpëtuan vetëm familjarët e tij. Ai bëri atë që Perëndia e thirri, ai ishte njëri i besimit. Çfarë është besimi? Është ti besosh fjalës së Perëndisë dhe të bësh atë që ai të kërkon të bësh, edhe atëherë kur nuk ka kuptim për ty apo për të tjerët. Ne thjesht bëjmë atë që Perëndia na thret të bëjmë vazhdimisht, ditë e natë. Dhe e dini kur erdhi dita e pagës? Kur Noeu mbylli derën e arkës dhe të gjithë njerëzit që ai donte ishin brenda saj dhe të gjithë njerëzit që e refuzuan Ungjillin ishin jashtë saj. Noeu pa familjen e tij dhe tha, "E dini çfarë? Ndonjëherë pyes veten a ja vlejtje e gjitha kjo, por ja ku jemi, Perëndia na shpëtoi." Dhe ne do t'jemi shumë mirë. Unë shpesh intrigohem nga fakti se Ungjilli nuk është thjesht një doktrinë e testamentit të ri. A nuk është interesante? Ne kemi folur për Kainin dhe Abelin, ju kujtohet? Dy rrugë për tek Perëndia, një rrugë që funksionon dhe një rrugë që nuk funksionon. Ne kemi folur për Enokun, që eci me Perëndinë në mënyrë të tillë sa Perëndia e mori, sepse ai u rrëmbye drejt në qiell. Dhe tani kemi Noeun, dhe unë besoj se Noeu është ilustrimi më i hershëm dhe më i përsosur i Ungjillit që ju do të gjeni në Bibël. Është një pamje vizuale që ne nuk mund të harrojmë kur. Ja ku është një botë e cila e ka refuzuar Perëndin dhe ka rënë në një të keqe dhe mëkat të jashtëzakonshëm, pa udhësi dhe dhunë dhe indiferencë ndaj Perëndisë. Dhe ja ku është Perëndia dhe njeriu i tij që predikon, nëse do të më besoni mua, nëse do të vini dhe do të pranoni Krishtin, ju do të shpëtoheni. Ja ku është arka. Dhe një ditë ata katër shpirtra hynë në arkë dhe Perëndia e mbylli derën dhe dita e mundësisë kishte përfunduar. A mund t'i imagjinoni ulërimat e dëshpërimit që vinin nga burrat dhe gratë aty brezi, kur ata më në fund kuptuan se ajo që burri i vjetër kishte predikuar për gjithë ato vite ishte e vërtetë, por ishte tepër vonë. Dhe shirat erdhën mbi tokë dhe ujrat u ngritën dhe arka ishte shpëtimi i atyre që besuan mesazhin që Noeu predikoi. Dhe sot Ungjilli është po i njëjti. Bota është e mbushur me njerëz që janë indiferent ndaj gjërave të Perëndisë. Ata nuk duan të bëhen të krishterë. Dikush më tha një ditë, do të ishte e paraardhshme për mua të bëhemi krishterë, sepse nuk do të bëjmë gjërat që po bëj tani. Dhe ai vazhdoi me jetën e tij sikur asgjë të mos ndodhte dhe asgjë nuk po ndodh. Por ashtu siç erdhi një ditë me siguri kur arka nuk ishte më e disponueshme për ata që e donin atë. Do të vi një ditë kur nëse nuk pranoni Krishtin, do të liheni pas. Dhe ashtu siç ishte arka, plani i Perëndisë për shpëtimin për brezin e Noeut,
Jezus Krishti është plani i Perëndisë për shpëtimin e brezit ton sot. Noeu dhe familja e tij hynë në ark dhe Bibla flet në lidhje me të qenit në Krishtin Jezus. Kur ju jeni në Krishtin Jezus, përmbytje e gjykimit që do të vijë mbi këtë botë nuk mund t'ju prek, sepse Bibla thot se kur Jezus Krishti shkoi në kryq, ai mori gjithë gjykimin mbi veten e tij. Tani pra nuk ka asnjë dënim për ata që janë në Krishtin Jezus. Kështu pyetja është, a keni hyrë ju në ark? A keni hyrë në atë derë? Noeu mund të kishte thënë, po ky është një plan i mirë që Perëndia ka. Kjo ark është me të vërtet diçka, apo është me të vërtet diçka madhështore. Shikoni gjithë arkitekturën e kësaj barke. Ai mund të kishte qenë i dashuruar me të. Mund ta kishte përshkruar atë, ndoshta mbante mend çdo gozhd që ishte ngulur tek ajo barkë, apo si e kishte ndërtuar. Më dëgjoni mua, miq. Njohuria për arkën nuk e ndihmoi atë. Ai me të vërtet duhej të hynte në atë derë, apo jo? Dhe fundi i kësaj historie është kjo ftesë e madhe, kur Noeu po inkurajonte njerëzit të vinin edhe të hynin në ark. Fjala vjen gjendet 600 herë në Bibël, e para këtu në historinë e Noeut dhe e qartë në librin e zbulesës ku na thuhet le të vi. E dini ç'duhet bëni nëse doni të jeni të krishterë, duhet vini te Krishti. Nëse njerëzit e kohës së Noeut do donin të shpëtoheshin, ata do të kishin hyrë në derën e asaj arke dhe duke hedhur këtë hap besimi, ata do të kishin thënë Noeut, e besojmë atë që ti the. Mund të kemi ndonjë ndyshim për disa gjëra në veçanti, por e besojmë se ajo që ti ke predikuar është e vërtetë. Sikur të kishin besuar dhe të kishin hyrë në atë ark, do të ishin shpëtuar. Dhe sot është e njëjta gjë me ne, apo jo? Ne dëgjojmë ungjillin që thotë se po ta vëmë besimin tek Jezus Krishti, do të kemi falje për mëkatet. Ne nuk do të kalojmë asnjë moment në ferr, por do të jemi në qiell me Perëndinë në përjetësi. Ju mund ta besoni këtë në kokën tuaj, madje mund ta jepni mesazhin më mirë se sa unë, por vetëm kur të ecni përmes derës së besimit dhe të bëni atë që Perëndia ju kërkoi, vetëm kur ta bëni këtë, ju mund të jeni pjesë e planit të shpëtimit të Perëndisë. Dhe nëse ai duhet të vijë para se kjo ditë mbarojë dhe të marrë në shtëpi ata që kanë besuar në të, ju do të liheshi të pas. Kështu më lejonit ju kërkoj që ta merrni këtë pamje nga Testamenti i Vjetër dhe ta transportoni në jetën tuaj dhe të thoni: Jezus Krishti është arka ime. A kam ardhur unë tek Jezusi? Dhe nëse nuk keni ardhur, kjo do të ishte një ditë e mirë që ju ta bëni këtë. Faleminderit që na ndoqët në mesazhin e sotëm në Moment Vendimtar. Shpresoj që t'jeni inkurajuar nga fjala e Perëndisë dhe të keni zbuluar edhe më shumë se çdo të thotë të kesh një marrëdhënie me Perëndinë tonë të dashur. Nëse ju nuk keni, por do doni të fillonit një marrëdhënie personale me të, ju mund të bëni këtë sot. Për të pranuar dhuratën falas të shpëtimit nga Perëndia, duhet që të pendoheni për mëkatet dhe të ktheheni tek Jezus Krishti si shpëtimtari dhe Zoti juaj. Nëse e keni hedhur këtë hap besimi sot, unë ju inkurajoj të lidheni me një shërbes të besueshme apo me një kishë lokale dhe t'ja bëni dikujt të ditur vendimin tuaj. Dhe unë lutem që ju të vazhdoni të rriteni në besimin që sapo gjetët. Perëndia ju bekoft dhe do të shihemi herën tjetër këtu në Moment Vendimtar.